أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. مازين درون جثمون بركتيمي بن مير بسم طارع محمد صلى الله عليه وآله وسلم جثمون تبين تتي كافلو ما دوا ما تشت هود بي فالخطة الحاجة هود بيها نبوية شيخ قال نبوية فقط مو مقاب مش دهار هذا كت هود بي محمد صلى الله عليه وسلم ترى خبات كيف في ذي من بريم أشت نفعلين رمت الله هذا أن التوحيد الله يسمت الله سبحانه وتعالى أنا تاسع الدنيا شاء بتم عينا بكشو نجدسا كيو بلا كاتشين شكاك شنية في صلى الله عليه وسلم مبرانو إسلامي نادشم صد فلاسم ديشكا بر تيما تشاشت تيما إديتس تيما تشيك بر تسيلن فلات جدوكوش تيما بر تسيلن شفارة سمينا كتو فلشم بسا فلات دفت ريني تلشوين بانن بشكوين بانتيرا هنا الرزقت هذا فرنزيمت هنا الرزقت هذا فرنزيمت محمد صلى الله عليه وآله وسلم كفول بركت مسيلة شم بش حديثي إبرتيت حديثي ترانسبتون إمام مسلمي لأبو هريرة رضي الله عنه شم محمد صلى الله عليه وآله وسلم كفان إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا، وقال يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم، ثم ذكر الرجل أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا ربي يا رب، ومطعمه حرام وملبسه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام غذي بالحرام فأنا يستجاب لذلك. حديث الغزي حديث أبو هريرة شوكت بيغامير صلى الله عليه وسلم صحابيس بيغامير صلى الله عليه وسلم شيخة ترانسمتو ما شونتي حديثة بيغامير صلى الله عليه وآله وسلم خطان الله أشتمير الله أشتمير هذا يباستر هذا نقرانان أزجة تيتر ويست باستر فتبتش عصوات شوشت يباستر ذا أمير هذا الله يكا أرضنو بسم طار مؤمنا ما عطوش شيء كأرنو بيجامر تاتي تشوف نا كأرنو نبى ما هي تنساني كأرنو ولا بيجامر تاتي ما استني كبرمان دو آياته ما صار يشوف كأرنو الله بيجامر تاتي كفان يا أيها الرسل كلوا من الطيبات كفان أويو بيجامر أويو بيجامر هاني بتميرة هاني بيجرة بتميرة بيجرة بشيء أنت باصرتا هذا بني بونت ميرة هذا خطان الله بر بسم طار خطان اويو بسم طار هاني بريد ميرا وتسيلاب نايا كمي فرنزو يوغا شاكيا شليم يشا شليم يشا الله سبحانه وتعالى نيوه بريد تانا فون ودفع نايفرانان بشاتو شيان تباصرة شا الله يدن هذا الرئيسكم برتلوكم دوت ملوب نمانير شاش حلالة تمير حلالة تمير هذا شاتو شتاقا تاكتو الله سكي شوالة فاما فاستاني تد بيغامينا صلى الله عليه وسلم كبرمان نشامبل ان نيرت جمر اوض جات ماذا فت يفان بريش فلق بي دفت بري اوضيم الجات هذا فتوخنوس
edhe i ngri durt drejt qillet. Ja Rab, o Zotë jam, o Zotë jam. Ushqimi ti është haram. Pija ti është haram. Robat e tina janë haram. Është ushqime haram. E pse, qysh Allah dhe të komi përgjigja tina? Qysh mi përgjigja ti Allah s'ka? Të mënohet krejt, i ka sebebet për një pranu duaja. Ultimi është prej sebebe më pranu duaja. Në ngrit durt, është prej sebebe më pranu duaja, se Muhammed s.a.s. ka thonë në hadith të vërtet, që Allahu, inna Allah hajjun kerim, nëstahimi në abdihi, i dhe medda i jedehi në jërdu hëme sëfran, ka thonë, Allahu është që është i vjen turpë Allah s.a.s. për rabbet ti, edhe është shumë i gjymërtë Allahu, kerim, thot, i vjen Allahu të turpë subhanahu wa ta'ala që mja këthy me kur gjëhesh durë, kur robi ngrit durë, rrëtë drejtë Allahu. Edhe plus e i thot, ja Rab, o Zotë jem, me shumica duave të pejgamberve në Kur'an është, ja Rab, o Zotë jem, nga se Rab është prej fjales që do thot, prej tërbije, prej jasmin që Allah ty të bënd tërbije për punë të mirat, e lypë Allah së hatë me të bënd tërbije për punë të mirat. Dhe për ndryshe, pëse si prano doaj, dhe ushqimin se e ka haram, pijen e ka haram, robat i ka haram, dhe të ketë gjë është një ushqime haram, si mja prano ati doaj. E robit do të më munu që ata që të hapë Allah së hatë, me ka një knaqën me të, Me lypë më të mirën po, gjithë qysh, pika me asë asëm ka thonë, inë në nefse lënë të mu të hapëta, të stëvë fjeris, ka hapëta e gjminu për të tëllët. Ka thonë, që asë kush nuk kam e vdekë, nuk do të vdesë, para se me plëtsu rizkun e ti. Pra dhe ka thonë, kërkan e rizkun në mënyrë të mirë, kërkan e rizkun në mënyrë të mirë, në halal kërkan e rizkun, në halal kërkan e rizkun. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith të vërtet ka thonë men asbaha minkum aminan fi sirbi mu'afan fi jasadi indahu qutu yawmi kana ma hizat lahu ad-dunya bi hadathiriha. Po kush për juve e mrin sabahu, cili ndo për juve e mrin sabahu duke qenë i sigurt në vendin ku është, nuk tutesh se dikush vjen te shtëpia, vran, vjedh, vonon. Nëse e para siguria, gjëra e para. Thot, shëndetin e ka, e dyta thot, është ishnush. E thot, ka ushqim për qatë dit. E dhe fa ushqim për qatë dit. Thot, si kurse thot, këtë dunion jam ju bëgash. Si me pas këtë dunion, qa që është. Si me pas, krejt dunion. Pse e ka përmen, thot, pika me salanse? Nga se siguria, edhe me koni sigurt njeri, në shpinë e vetë, në ropët e vetë, në pasunin e vetë, është prej mirësive më të mirat Allah së këtarë. Që pak, kur nuk i kena pas, e kena di që shështë. Allah së këtarë, kër i ka përmen, lojët e sprovëve në surën Al-Baqara, ka thonë, vëllë në bluëllë në kumbi shëjë i minë al-kaufi, vëllë-gjuëri, vëllë nëqësi minë al-emari, vëllë enfusi, vëllë të mëra. Ka thonë, do t'ju sprovojmë juve me diçka prej, me diçka prej frigës, mas pare ka përmen Allah khauf. Mas nëj e ka përmen urin, unjen, o nëqësi minë el emuali o el enfusi vë thamë, mas nëj tëtë mjë mungu diçka nga pasurit, nga vetat, shpirë, pra dëmë thëtë, njerëzit me vdek, edhe për frutave të shka hanë, në të ushqime. E friga arseni, që sprova ma e malë për i tëna sprova. Nëse ki fri, edhe me pas këtë pasurinë e dunjas, nuk mund është, së mund është më knashë. Së mund është me më knashë me të mirës që i ka dhënë Allah, së më në të fakt. Kër fiksohësh për pasurinë tëne, fiksohësh për fmi të tu, fiksohësh për përmderin tënë, fiksohësh me dalë për i shpijës tëne, fiksohësh që djenë dikur së të shpija, së të në vahar. Nëse ti e ki që ta, mas te ki ushqim, edhe ki shnet, o njeri që i ka këtë pasurin ndonë, njësë nuk e ka shnete, e nuk naqët. Pastaj ki ushqim për me umur qatë dit. E Muhammedi sallallahu aleyhu aleyhu sallam, pejgamberi Allahut, pejgamberi Allahut, Muhammedi sallallahu aleyhu aleyhu sallam,
ka thonë Aisha radhiyallahu anha që ka ardhë hana, edhe ka ardhë hana tjetër, ka ardhë hana e tretë, dhe më thonë, tri hana treja kanë ardhë, tre mujë, dhe më thonë, e në shpinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk është dhezë zjarë, në shpinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Qa më thonë që së dhezë zjarë, kështë e tjenë? Ha? Su gatu për gjë, nuk përgatit gjellë, s'ka pas gjellë nuk përgatit. Ka thonë, qa keni hongër? Ka thonë, kemi hongër, urme edhe ujë. Veç urme edhe ujë. Musa, kam përmenë së plët herë, thonë, nëse në Kosovë, e lypëm fukaranë matë madhë ku është, matë madhë në pëj fukarave, dhe zbesoj që i ka dikur që i shkon 3 mujë dit, pa u zi diqa në të shpi, pa u bo një gjellë në të shpi. A ka dikur që të të hajnë për shumë mullë veç, hajtë për shumë e thonë diqka veç mulla ujë, ose veç hur me ujë, s'ka. E, dhe të robi dhëtë më knash, me ato që ja ka jepë Allah s'ka ta. Edhe mos më anku. Mirë po më mundu, kuptohet, më mundu, se për kamerës asëm ka të dhënë atë ditë vërtet, ka thonë, nëse e din që kiameti po bëhet, mirë po ndorën tonë e ki një fidan, femës edhe me mjellë e ka thonë, dhe thonë mundu për të dunja. Po le të nëse nësive kemi në dunja, dhe në Allah ka të në këna honë në Kur'an, ka thonë, mëse harra pjesën nësivin tënë për i dunjas. Së bon besimtari me kanë besimtarin, më thonë, si parazit, ose si demel që s'punën. Jo, besimtari dhe me kanë punëtor, mundu me lypë rizkën e vetë. Mirë po me lypë rizkën halal edhe mos, dhe thotë, mos mu ba robi dunjas. Mos mu ba robi dunjas. Shejhu Themini, rahimullah, këmë dëgju para disa ditëve, thëjke, shumica njerëzë në këtë botë, në raportin e tyne me dunjan, është sikur se që ata janë kryu ju për dunjan, e jo dunjanja është kryu për ta. Allah subhanahu wa taala dunjan e ka kryu për neve që na me shfrytëzu. Allah ka kryu dunjan për neve që na me shfrytëzu ata. E nuk e ka, nuk na ka kryu neve që dunjanja me na shfrytëzu neve. E shumica njerëzën këtë botë, veprojnë që ashtu që, veprimet i kanë që bëhen në robë të dunjas. Edhe pun t'i bëjnë dhe veç që, për dunjan, këtë kohën. E neglizhojnë, e lanë mazdore fejnë Allahu subhanahu wa taala për pun të dunjas. Për angazhimeve dunjas, e lanë për shembull mazdore, edhe nëse është, dhe ka plot prej tyre që janë edhe praktikues fejnë Allahu subhanahu wa taala, mirë po duke o marë me dunjan, e lanë mazdore për shembull namazin me xhamat. Lën mazdore disa ibadete shtojtës që mujnë më bëha. Pse, dunja, s'oj me nëzonë, ma shumë diçka për dunja, s'oj me nëzonë. Mirë po, për me nëzonë dunja është gjendje me shku në skajt dunjas, për me nëzonë dunja, mirë po, për minajt gati namazën me gjemat, minajt gati ibadeteve tjera, i den mazdore puna dunjas. Neve Allah s'ha të nga ka kryu, këtë dunja që prapë të dhëtë me shfrytzu dunja, s'ka gjotë keqe robi me thonë, u mundu, me bo pare, me bo pasuri, mirë po pasurin me shfrytzu për të mira, sahabet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, plot për i tyre kanë pas pasuri, kanë pas pasuri të madhe, kanë punu shumë për, edhe, mirë po nuk e kanë non mazdore fejnë Allahot së këtara, nuk e kanë non mazdore angazhimin për fejnë Allahot së këtara. Ka disa pej vlasnive për shumë, e ka një fazë tjetës ti që e ka jetën në thotë ma normale dhe shka, e ka një lojtë pasurisë. Kur të rrinë dhe shka ma shumë për pasurisë, tutët që pihu pasuria nëse rrinë me vlaznit e ti musliman për shumë. Nëse pomja atina do këtë pomja e një muslimoni praktikusa. I lenë dosene që i ka bo ma heret për shkak se tutët që pihu që e dunjo që i ka arritë me morë për njësaj dhe shka. Robi zonë me kamështë, robi do të me ditë që është robi Allahot para gjithë sajë. Robi Allahot para gjithë gjëje nuk është robi dunjas. Edhe ibadetin Allah subhanahu po para gjithë gjëje edhe para dunjas. Edhe para dunjas. Pra, këtë ajo që të themi prap të esenca, është që
nëse Allah të hapë siguri, nëse Allah të hapë shëndet, nëse Allah të hapë ushqim, sa s'ki nevojë me asgjë të dorën, kërkoj, ti je në pasuri të madhe, ti je në mirësi shumë të madhe, mirësi shumë të madhe. Mirë po, njërkohësisht, mos u bë prej atyre që bëhen parazita, që do thotë, varen pe tjerëve, me prit dikush me tjerë diçka, me prit dikush më thot, mu për ty, jo, ti mundo vetë për vetën tane, ti mundo vetë për vetën tane. E sahabia i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ko ka arë në Medinë, e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam i ka vllaznu mes ansarve dhe muhaxhirve, ka arë njën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam i ka vllaznu një shambull, thot, një ansari edhe një muhaxhiri i ka vllaznu, Adhaj ensari banori Medinës që ka pas pasuri, ka pas sene, ka thonë, unë kam pasuri. Adhaj, po të hapi gjysën e pasuris, po të hapi gjysën e familjes, thonë, edhe merri, ka thonë. Dikush me thonë, ti parazitet dhe të popimi, edhe rridhë, rahat mos kam njëve përgjë. Jo, ka thonë njëve, ka të zëmë kurs pazari. Ka të zëmë kurs pazari. Edhe ka dalë edhe ka njës me shqit, me mdim, me shqit, me pjetë shqit, edhe ka rritë edhe pasurin. Ka rritë pasurin, adhe. Musimani do të me thonë që punën, që mundohet, adhe. Mirë po, nëse mundohës, që së të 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 nuk dëshprohësh nëse s'ke mujtë me mritë për i dënjohës, për deri sa, e ke Allah në mësfarë masfarë, e ke Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, masnej e ke dhe të thëtë sigurin, e ke shëndetin, dhe e ke po ashtu, E ke ushqimin sa të mjaftën ty. Allahu Teala alem, sallallahu alaihi wasallam, wa barak ala nabiyyina Muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi sallam. Nëse ka një pyetje mund të më shpjegosh këtë rreth sallam, nëse s'ka, s'është problem. Gjë, cilat janë kushtet për shkakun që një musliman i lejohet të shkojë te zonë vende të jo islame për shkakun. Cilat kushte kanë qenë dietar dhe për çka lejohet apo si? A mund të jetë një prej kushteve për shkakun që riski këtu të zonë apo është që ka varfëni të madhe, po vetëm për dharët, ato që shëmë të qështë? Muslimani nuk lavdohet me shku me jetu në venin e kafirëve. Muslimani, për jam e sasëllëm, zisë hadithë ka thonë, në beri unë muslimun ja ishu bejna dhahranej e mushrikin, ka. Po të jam i leqitun, kërë shumë e madhe, fjallë shumë e madhe, ka. Për një muslimani që shkon jetën mes mushrikve, shkon jetën në mesin e mushrikve. Muslimani zbon me shku, thot, vullnetarisht, me shku me jetu në venin e kafirave. Nuk bën. Dhe nuk bën shumë me rëzihu besimtari mi qu familjen e vete, mi qu me jetu në mesin e kafirave. Do të mundu me jetu në mesin e muslimanve. Edhe nëse, nuk i ka kushte shastmira. Nuk si ka kushte mirë. Po prapë se prapë nëse ti kënjesh prapë të sira, për nga mjës, ose me shetë që Ajo që paraqitet si varfri nuk është në realitet varfri, Adin, shpia pejgamberit sa shrukon, xhamia pejgamberit sa sa shrukon. Kur ka ra shi, xhamit pejgamberit sa sa lën, o fon në bord, në lësh pejgamberit sa sa lën. Murat e xhamis pejgamberit sa sa lën, jenë kanë pej qërpeqve, pe tullat, ploqet, pjek të ndilë. Edhe shtyllat e xhamis janë thonë frungje të turmeve. Kulmi i xhamis janë thonë fletë turmeve. Se kam mbulu për gjëshin as vapën e madhe, as softin e madhe. Në shpet pejgamberi sa sam qa që vogë nuk kanë dhoma pejgamberi sa sam dhe ku ka flejt me gratë e ti. Sa që kur ka ranë sejgjde, nëse gruja kanë të flejt, të dosh me Aisha sa di Allah një aprej kamën, që më ndjela e ka me mujtë me ranë në sejtë dhe pejgamberit sallallahu alaihi wa sallam. E muslimani dhe dhe të mundu mas me shkun me në kafira. Muslimani zbën me shkun me në kafira. Përvesh nëse shkon për shkon me ba davet edhe ata në kod caktu me përshon shkon një mujtë duke të thejet prakte muslimat. Ose nëse ka mundësi për shambull edhe të hajtë të thejme edhe në pun të riskot, nëse ka mundësi për shambull me shku me punu, një mujtë duke më këty prakte muslimat. Jo kërse si familjen me qua tjeme, në rëziku familjen e vetë. E kështu për shkollë, për shumë nëse me vëjtët për shkjetin tonë të zanë? Për shumë në shkollë, për shumë nëse ka nevoj për shkollim, nëse ka nevoj për të specializime, dhe shka bënë, mirë po me përsh që më këthyrë të muslimat, të muslimat, të muslimat, të najtë dhe të kapirat, Allah. E që shkollë në to që ishte Muhammedit, alësat, sot
po ka qenë një specifike vetëm për Muhamedit, në nëse në që ka shku që ka bërë hijrat të zonë në Medine, që ai nuk ka qenë për momentin vend musliman. Hijreti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, apo ka pas dhun në Medine, ka qenë mas parë për urdhër për Allah s.a. E dyta, Medine është bërë vend musliman, se banorët e Medine se kanë firë për jam nësë asëmë, kanë pranu islamin, edhe kanë firë Muhammed s.a.s. edhe për jam nësë asëmë ka shku me odhheq atë vend, me bërë shtet atë vendin atë një, e ka ikë për një vendit kofrit, ka shku vend besimtarë, në besimtarë. Me kërë ka qenë vend i kofrit, vend i shirkit, edhe ka shku në vendit të uhidit për jam nësë sallallahu alaihi wasallam.